Më mbrëma të gjithëve të nderuar shikues, ju ftoj të na ndiqni në këtë edicion që ndron informativ tonë News 24, fillimisht që njëo me titujt kryesor. Pakti Rama Meloni mbërin në Shëngjin 16 emigrantët e parë. Djegja e Karrigeve ku vendi Gjobit me 765.000 lek, 4 deputet të Partisë Demokratike. Partizani caktohet me shorë gjyqtarja për Berishën e Maltezin. Britanikët në Selim Blu, Partia Demokratike folën për përndjekjen e opozitës. Partia Demokratike zhvendos protestat jashtë vendit në 23 tetor, tubim para Parlamentit Evropian. Liban, sulmet izraelite vrasin 5 persona, mes tyre një kryebashkiak. Zelenski prezanton planin e fitores në Parlament, Moska, NATO rrezikon luft. Njemi tani më gjëmësisht, pas 3 ditë shudëtim kanë bëritur në Shqipëri 16 emigrantët e par Afrikan. Ania Libra e marinës ushtarake italiane u ankorua sot në mëngjes në Shëngjin, ku emigrantët po i nështrojnë procedurave të kontrolit. Më pas, ata do të transferohen në kampin e Gjadrit. Gazetari News 24, Rinaldo Saliani, ndoqi nga afër të gjithë procesin. Ania Libra sapo ka mbërritur në portin e Shëngjinit. Në bordin e saj ndodhen 16 emigrantë, të cilët janë emigrantët e parë që do të strehohen në qendrat pritëse të Shëngjinit dhe Gjadrit. Në rreth orës 9:40 minuta, emigrantët kanë filluar që të zbresin prej saj. Gjatë kësaj kohe, një ekip mjekësh të ardhur nga Italia janë ngjitur në bordin e anijes për të kontrolluar gjendjen shëndetësore të emigrantëve dhe më pas ata kanë zbritur në grupe me nga 4 persona për të drejtuar në qendrën e pritjes në Shëngjin. Aty ata janë pritur nga autoritetet italiane, ku pasi u janë nështruar kontrolleve të tjera shëndetësore, janë ushqyer, janë veshur dhe kanë pushuar, janë intervistuar nga zyrtarët italianë të cilët kanë mbërritur në Shqipëri, u janë marrë të dhënat, u janë marrë deklarimet, shenjat e gishtave dhe më pas kanë plotësuar kërkesën për në azil. Pas kësaj procedure, emigrantët janë drejtuar për në kampin e Gjadrit, ku do të qëndrojnë në pritje të përgjigjes për kërkesën e tyre për azil. Afati maksimal për kthimin e përgjigjes është 28 ditë dhe gjatë këtyre 28 ditëve emigrantët do të qëndrojnë në kampin e Gjadrit për të pritur përgjigjen. Nëse përgjigja është negative, ata do të spostohen në një ambient tjetër brenda kampit për të deportuar më pas në vendet e tyre të origjinës, ndërsa nëse përgjigja është pozitive, ata do të shkojnë më pas në Itali. Por mbërritja e migrantëve të parë në Shqipëri nuk ka kaluar pa reagim. Një grup aktivistësh të shoqërisë civile kanë protestuar me pankarta përpara portit të Shëngjinit. Në njërën prej pankartave, kryeministri i Shqipërisë Edi Rama dhe kryeministri italiane Giorgia Meloni shfaqeshin të veshur si gardian burgu, ndërsa në pankartën tjetër shkruhej se ëndra europiane mbaron këtu. Aktivistët kanë kundështuar ardhjen e emigrantëve në Shqipëri me argumentin se kjo është antikushtetuese dhe shkel të drejtat e njerëzit. Ëndra europiane përfundon këtu. Qoftë për ata emigrantë që po vinë në brigjet tona, cilët janë nisur, kanë bërë rrugë gjata, kanë rrezikuar jetën për të shkuar në Europë, për të nisur një jetë të re atje dhe po i sjellin këtu për t'i kthyer sërish në vendet e tyre. Po edhe për konceptin ton të Europës si ajo Europa demokratike e bazume në vlera dhe në të drejtat e njeriut. Çështja e emigrantëve, ne jemi të vetëdijshëm që është një çështje komplekse dhe për cilën duhet marrë masa serioze dhe jo masa thjesht për hir të fushatave zgjedhore dhe spektakularizimit të jetës së disa njerëzve. Për News 24 nga Shëngjini, Renaldo Saliani.
Pas kontrolleve në Shëngjin, raportohet se nga 16 emigrant që janë sill sot në total në Shqipëri, 14 prej tyre do të dërgohen në kampin e Gjadrit, ndërsa 2 të tjerë do të deportohen drejt Italisë. Mësohet se këta të fundit do të kthehen në Itali për arsye se janë verifikuar se janë minoren. Sipas marrëveshjes mes shtetit shqiptar dhe atij italian, në kampet në Shqipëri do të mbahen vetëm emigrantët meshkuj, ndërsa gratë dhe minorenët do të procedohen në qendrat e refugjatëve në Itali. Marrëveshja Rama Meloni për emigrantët ka ngritur shumë shqetësime edhe tek organizatat humanitare në Itali në lidhje me shkeljen e të drejtave ndërkombëtare për azil. Organizatat humanitare në Itali janë të shqetësuara për marrëveshjen e Italisë me Shqipërinë për të përpunuar azil kërkuesit jashtë Bashkimit Evropian, e cila filloi në praktik të mërkurën. Marta Wallander, drejtore e avokaturës së Bashkimit Evropian e Komitetit Ndërkombëtar të Shpëtimit, thotë se organizatat kanë një sër shqetësimesh. We have a number of key concerns about ne kemi një sër shqetësimesh kyçe për marrëveshjen Itali-Shqipëri, para së gjithash. Rrezikon të rrezikojë të drejtën e njeriu të njohur botërisht për të kërkuar azil, pavarësisht se ku, nga cili vend mbërrin dhe si mbërrin në Evropë. Rritja e tensionit në Europë për çështjet e migracionit ka bërë që shumë vende të Bashkimit Evropian, përfshirë Gjermaninë dhe Polonin, të propozojnë ose miratojnë politika më të ashpra. Kryeministra italiane Giorgia Meloni tha këtë javë se vendi i saj po jepte shembull për pjesën tjetër të Europës me skemën shqiptare, por organizata thonë se do të ishte një hap krejtësisht i gabuar. Ne jemi shumë të shqetësuar pasi dëgjuam presidenten e Komisionit von der Leyen këtë javë duke treguar se Bashkimi Evropian duhet të nxjerrë mësime nga marrëveshja Itali-Shqipëri. Ne mendojmë se në asnjë mënyrë kjo duhet të bëhet një plan për shtetet e tjera anëtare që marrin përgjegjësitë e azilit. Ne besojmë se do të ishte një hap në drejtim absolut të gabuar. Shqetësime për marrëveshjen Rama Meloni ka ngritur dhe Amnesty International, dega e së cilës në Itali tha se nuk ka siguri se çfarë do të ndodhë kur emigrantë do të vendosen dhe transferohen në Shqipëri. Ndërkaq në Gjadër janë rritur çmimet e qirave pasi është shtuar kërkesa nga një pjesë e personelit italian që nuk do të qëndrojnë në ambientet e kampit të emigrantëve. U ndodhëm në Gjadër ku dhe pritet që të vinë 16 emigrantët e parë, të cilët kanë bërritur në Shëngjin mëngjesin e kësaj të mërkure. Kampi në Gjadër është gati për një javë për të pritur këta emigrantë, ndonë se ende nuk është përfunduar plotësisht, pasi aktualisht ka një kapacitet prej afër 420 personash. Brënda murit rrethues ka disa ndarje, ku në fillim janë kapanonet ku qëndrojnë administrata, më pas është rrethimi i kampit dhe në fund është rrethimi i tretë, ku ndodhet burgu për emigrantët që kryen vepra penale. Ndonë se në fillim banorët e Lezhës e pritën këtë marrëveshje me skepticizëm, tashmë duke se qëndrimi tyre ka ndryshuar. Kjo, pasi lëvizjet në zonë janë shtuar duke rritur konsumin në bare, restorante apo markete dhe kërkesa për banesa me qera, ka bërë që çmimet të shkojnë deri në 400 euro për shtëpi. Vjen me të tjera informacione. 765.000 lekë është dëmi shkaktuar pas kaosit në seancën e 30 shtatorit dhe zjarrvonjes së karigeve në oborrin e parlamentit. Kuvendi ka gjetur përgjegjës 4 deputetët demokrat, Gazmend Bardhi, Flamur Noka, Bledion Nallbati dhe Elda Hoti, të cilët duhet të paguajnë dëmet e shkaktuara. Dëmet e shkaktuara në seancën plenare të 30 shtatorit tashmë e kanë një faturë financiare. Zyrtarisht, kuvendi ka përllogaritur shumën e 765.000 lekëve. 4 deputet demokrat janë bërë përgjigjes për zjarrvënien e karikeve në oborrin e parlamentit, pas tensioneve brenda në seancë. Gazmend Bardhi, Flamur Noka, Bledion Nallbati dhe Elda Hoti janë evidentuar si të përfshirë direkt në gjithçka ndodhi pas ditën e seancës së 30 shtatorit. Shumë prej 765.000 lekësh do të paguhet nga të katër ligjvënësit, ku pjesa më e madhe e zhdëmtimit i takon kreut të grupit demokrat Gazmend Bardhi, i cili do duhet të paguajë 209.000 lekë. Minokën dhe Nallbatin, sipas urdhrit të kuvendit, rëndon e njëjta shumë prej 187.000 lekësh, ndërsa Elda Hoti, e cila është evidentuar si mbajtësja e shishës së benzinës e përdorur për të vënë zjarrin karrigeve, do duhet të paguajë 180.000 lekë. Në urdhrin e kuvendit bëhet e qartë se deputetët kanë mundësi të paguajnë vullnetarisht dëmet deri më datën 20 nëntor. Në të kundërt, para do të mbahen nga paga në dy këste.
për evidentimin e dëmëve të shkaktuara dhe për të veçuar shkaktarit e zjarrvënies në oborën e kuvendit, u ngrit një grup pune. Raporti tregon se gjatë tensioneve të larta në sallën e seancave u dëmtuan një karrike dhe steme e Republikës. Jashtë në obor u doqën 29 karrike dhe prej flakëve u dëmtua tapeti ceremonial në hyrje të sallës. Aktet e opozitës më 30 shtator erdhën si reagim ndaj vendimit për burgosin e deputetit demokrat Ervin Saljani, i vlerësuar nga opozita si burg politik. Ndërkaq protesta opozitës do të zhvendoset jashtë kufive. Në një akt të pazakont në historinë e Shqipërisë, Partia Demokratike ka njoftuar një protest për para godinës së Parlamentit Evropian në Strasburg më datë 23 tetor. Protest për para godinës së Parlamentit Evropian nga një parti politike shqiptare e pandodhur për gjatë 34 viteve, por Partia Demokratike është angazhuar që në datën 23 tetor të udhtoj për në Strasburg, ku do të mbahet edhe seanca plenare e Parlamentit Evropian. News 24 mëson se rreth 30 deputet nga grupi parlamentar i PD-s do të udhëtojnë në datën 22 tetor drejt Francës. Në datën 23, ata do të shkojnë drejt Parlamentit Evropian, ku një pjesë e tyre do të hyjë në institucion për takime me europarlamentarët, ndërsa pjesa tjetër e deputetëve do të qëndrojnë jashtë godinës për të protestuar. Burimet shtojnë se demokratët e ndërmarrin këtë hap për të informuar dhe sensibilizuar faktorin europian për çfarë ndodh në Shqipëri. Sipas opozitarëve, çështjet të cilat do të kërkohen të çohen në Parlamentin Evropian janë burgosja politike e funksionarëve të lartë të PD-s, dënimi i deputetëve të opozitës për të mos marrë pjesë në punimet e parlamentit për një kohë të gjatë, si dhe lidhja që sipas tyre ka qeveria me krimin dhe korrupsionin. Është hera e parë në historinë e Shqipërisë si një parti opozitare ndërmerr një akt të tillë. Opozita ka intensifikuar aksionin e saj në parlament, teren, tashmë edhe jashtë kufive, pas burgosjes së ish deputetit të saj Ervin Saljani, si dhe pas mos zbatimit të vendimit të gjykatës kushtetuese nga Partia Socialiste për deputeten Olta Gjaçka. Presidenti i Partisë së Lirisë Ilir Meta mbështet protestën e Partisë Demokratike në Parlamentin Evropian, duke theksuar se ndërkombëtarët duhet të mësojnë për kapjen e drejtësisë që ka bërë Edi Rama. Po ashtu, ai u kërkoi shqiptarëve të ngrihen në protesta për të kundërshtuar ardhjën e migrantëve në Shqipëri. Nisja negociatave për Ilir Meta mbështet protestën e Partisë Demokratike përpara Parlamentit Evropian. Ky është një vendim shumë i drejtë, e ndoshta edhe pak i vënuar. Pozita dhe shqiptarët, kudo në botë, në vendet e bashkimit evropian, në gjitha vendet e NATO-s, duhet të dëgjohen para gjithë tyre institucioneve që të mos tolerohet më kjo kapje shtetit. Kreu i Partisë së Lirisë kërkon shqiptarëve që të ngrihen në protesta kundër politikës së Ramës për të sjellë emigrant në Shqipëri. E gjithë Shqipëria duhet ngrihet protesta në mënyrë që ky të mos jetë më një vend konglomerat emigrantësh të huajsh. Presidenti i PL-s komentoi vendimin e gjykatës së lartë për Ervin Saljanin. Asnjë surprizë nga togat e zeza të Edi Ramës në sistemin e Ramaformës, pra të drejtësisë. Negociatat me BE-n sipas medës në këto 11 vite nuk kanë njohur progres për shkak të korrupsionit qeveritar dhe lidhjes me krimin e organizuar. E vërteta është se kemi humbur shumë kohë dhe se Shqipëria i kishte të gjitha mundësitë në këto 11 vite në pushtet të rilindjes, që të ishte lokomotiva që udhëhiqte procesin e antarësimit të vendeve të Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian. Në selinë e Partisë Demokratike pati sot vizita të rëndësishme. Një zyrtare ambasadës Britanisë së Madhe në Tiranë takoi përfaqësues të PD, të cilët paraqitën në takim kërkesat dhe pretendimet e tyre. Prej kohësh në Partinë Demokratike, vizitat nga zyrtare e politikan të huaj kanë qenë të pakta, kjo për shkak të shpalljes së Sali Berishës non grata nga SBA dhe Britania e Madhe. Por këtë të mërkur në selinë e PD-s, ishte e pranishme diplomatja Shakira Bërtuisëll, që ndjek çështjet politike në ambasadën britanike në Tiranë, e cila u takua me drejtuesin e Departamentit të Marrëdhënieve me Jashtë, Ilda Zhulali, dhe drejtuesin e Këshillit Bashkiak të Tiranës, Ilir Ali Mehmeti. Sipas njoftimit zyrtar të PD-s, në takim u diskutua situata politike, ku përfaqësuesit e PD përcollën qëndrimet mbi domosdoshmërinë për qeveri kujdestare, me synim sigurimin e standardeve minimale për zgjedhjet e vitit 2025. Kjo skem, sipas PD-s, e përdorur me sukses në Maqedoninë e Veriut, mund dhe duhet të zbatohet në Shqipëri si garanci minimale për zgjedhjet garuese. Përfaqësuesit e PD-s informuan diplomatën britanike
për atë që e konsiderojnë si sulm politik të qeverisë ndaj opozitës, përmes burgosjes politike të kryetarit të opozitës Sali Berisha, nën kryetarit të grupit parlamentar Ervin Saljani, antarit të Këshillit Kombëtar Jamar Bërmaltezi dhe kërcënimit publik drejtuar kryetarit të grupit parlamentar Gazmend Bardhi. Sipas PD, në fund u ra dakord për shpeshtim të kontakteve mes ambasadës britanike dhe përfaqësuesve demokrat. Drejtueset e dy komisioneve të rëndësishme parlamentare, të jashtëm dhe të integrimit, Socialistia Mimi Kodeli dhe Demokratia Jorida Tabaku, kanë qëndrime të ndryshme pas hapjes kapitujve të parë të negocimit me Shqipërisë dhe BE-s. Një ditë pas nisjes së negociatave konkrete mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, me hapjen e kapitujve të parë, dy zonja deputete të Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike, Mimi Kodheli dhe Jurita Tabaku, patën qasje të ndryshme mbi udhën drejt antarësimit të vendit në Union. E kemi merituar. Nuk është një gjë që e kemi paraqitur dhe situata është ndryshe dhe ka disa në thonjza kërkojnë ndjesë për batutë. Budallënia atje që besojnë që gjërat janë shkruar. Ministri falënderoi Putinin që na hapën negociatat. Në studion e News 24, Kodheli dhe Tabaku shkëmbyen mendime nga këndvështrimet dhe pozicionet politike. Nuk ka vend as për triumfalizëm, as për fest, sepse sot është fillimi me të vërtetë një rrugë të vështirë, sepse normalisht hapja negociatave do të thotë një raport dhe një marrëdhënie ndryshe me komisionin. Gjykoj modestisht që dita e djeshme ka qenë një ditë historike, një ditë e cila do të mbahet, shpresoj të mbahet më gjatë. Por një ditë nga e cila për te euforisë që kalon shpejt, është një ditë e mbushur me përgjegjësi të reja. Hapja e kapitujve të negociatave vjen në një moment kur klima politike në Shqipëri është skajshëm e tensionuar. Viktimizimi i opozitës nuk na çon asgjë kundër dhe nuk justifikon asgjë. Dhuna është e pajustifikueshme në të gjitha format që vjen. Ne duhet kuptojmë që opozita nuk është as bukurim në parlament dhe nuk është atje thjesht për të ndëjtur dhe për të luajtur një rol si një shoqëri civile. Pavarësisht këndvështrimeve të ndryshme, Kodheli dhe Tabaku gjetën emëruesin e përbashkët, kur thanë se procesi i integrimit evropian kërkon mbështetje nga të gjithë aktorët politik. Komisioneri shtetëror i zgjedhjeve Ilirian Celibashi ka deklaruar se institucioni që drejton e ka të pamundur të kontrolloj financimet e dyshimta apo të palishme për partitë politike. Para Komisionit të posaçëm parlamentar për dezinformimin, ai bëri apel për ndryshime në ligjin e partive politike. Është e pamundur që financimet e dyshimta apo ato të konsideruara të palishme për partitë politike në Shqipëri të kontrollohen apo verifikohen nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve. Ky është përfundimi në të cilin ka dalë Komisioneri Shtetëror i Zgjedhjeve Ilirian Celibashi, i bërë publik gjatë dëgjesës në Komisionin e Posaçëm Parlamentar për të luftuar dezinformimin. Ai u kërkoi deputetëve përmirësim të ligjit për partitë politike. Është e vështirë për të mos thënë e pamundur për Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, më së paku për të marrë informacion në lidhje me këtë lloj natyre financimi. Sepse në fund fundit financimi nëpërmjet këtyre subjekteve dhe për qëllime të vërmitarisë politike të partive politike apo dhe të subjekteve zgjedhore përbën një vërmitari e cila sankcionohet nga kodi penal. Deklaratet e krye komisionerit kanë gjetur dakordsinë e kryetarit të komisionit të posaçëm socialistit Erion Braçe, sipas të cilit me afrimin e zgjedhjeve shtohen edhe financimet për subjektet politike. Ajo që ne na shqetëson është pikërisht të tretët që financojnë vëmendarinë normale të partive politike, siç jemi sot. Pra, vëmendaria normale ekonomike e partive politike dhe pastaj vëmendaria zgjedhore që sa më shumë do afrohemi në zgjedhje, aq më i rrjedhshëm do të bëhet lumi. Aq më i rrjedhshëm ka për të bërë lumi, edhe aq më i vrrullshëm do bëhet lumi i parave që financojnë fushatat zgjedhore. Komisioni për dezinformimin vion punën vetëm me prezencë të deputetëve socialist, ndërkohë që opozita e ka bojkotuar atë që në nisje. Partia Socialiste i kërkon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që në zgjedhjet parlamentare të pranverës së ardhshme të shtri votimin elektronik jo vetëm në qarqet Durrës dhe Elbasan, por edhe në qarkun e Tiranës. Sekretari për çështjet ligjore dhe zgjedhore në Partinë Socialiste Damian Gjiknuri në letrën drejtuar KQZ shprehet se votimi elektronik duhet shtrirë në Tiranë si dhe më i madhi në vend dhe nga ku dalin numri më i madh i deputetëve. Po ashtu në arsyetimin e tij, Gjiknuri thekson se është fakt se qarku Tiranë ofron të
të gjitha kushtet optimale sa i takon burimeve njerëzore dhe infrastrukturës në tërësi për realizimin me sukses të këtij procesi. Zyrtari i Lartë Socialist thekson se nëse për KQZ vlerësohet e pamundur përfshirja e tre qarqeve në votimin elektronik për shkak të kohës që keni në dispozicion deri në dekretimin e datës së zgjedhjeve për kuvendin e Shqipërisë, atëherë votimi elektronik të zhvillohet vetëm në qarkun Tiranë. Flojera Davidi u përzgjodh nga shorti në gjykatën e posaçme si gjyqtarja që do të shqyrtojë në seancë paraprake dosjen penale ndaj ish-kryeministit Sali Berisha, dhëndrit të tij, Jamar Bërmaltezi dhe tre të pandehurve të tjerë. Një ditë më parë, SPAK mbylli hetimet për dosjen Partizani dhe këtë të mërkur, prokuroria e posaçme njoftoi zyrtarisht dërgimin e çështjes në gjyq. Për dosjen Partizani janë marrë të pandehur ish-kryeministri Sali Berisha dhe dhëndri i tij Jamar Bërmaltezi. Të pandehur janë marrë dhe biznesmeni Fatmir Bektashi, Jimmy Begeja dhe financierja Andja Pustina. Hetimet për privatizimin e kompleksit Partizani zgjatën 4 vite. Prokurorët e çështjes Arben Kraja dhe Enkeleda Milonaj dorëzuan të martën materialin në gjykat dhe tashmë do të jetë gjyqtarja paraprake Flojera Davidi që do të vlerësoj nëse dosja kalon për gjykim ose jo. Flojera Davidi do të marrë në shqyrtim dosjen me 333 fashikuj dhe brenda një afati 10 ditor duhet të caktoj seancën paraprake. Nëse gjyqtarja Davidi pranon aktet e dosjes së SPAK, atëherë gjyqi cilësohet i hapur dhe nis shqyrtimin në themel me seanca në vijim dhe trup gjykues. Pesë të pandehurit akuzohen për procedurat e privatizimit të ish klubit sportiv Partizani. Ndaj Berishës rëndon akuza e korrupsionit kryer në bashkëpunim. Ai ndodhet në arrest shtëpie prej 30 dhjetorit 2023. Belind Këlliçi, drejtues politik i Partisë Demokratike për qarkun e Tiranës, ka kërkuar nga gjykata e posaçme dhe SPAK që të publikojnë aktet hetimore dhe datën e gjykimit për dosjen e inceneratorit të Tiranës. Këlliçi akuzon kreun e gjykatës së posaçme për mbulim të së vërtetës dhe bën thirrje për protestë qytetare për të kërkuar transparencë dhe drejtësi. Drejtuesi politik i Partisë Demokratike për qarkun e Tiranës, Belind Këlliçi, ka kërkuar nga GKKO dhe SPAK vendosjen në dispozicion të akteve hetimore dhe datën e gjykimit për dosjen e inceneratorit të Tiranës. Edhe pse kanë kaluar 2 muaj, gjykata kundër krimit dhe korrupsionit refuzon të na njoftojë për datën e seancës, refuzon të na jap aktet hetimore në të cilat ndodhet e vërteta. Për Këlliçin, fajtori është një, ndërsa e vërteta nuk do të fshihet. I kemi dhënë çdo provë kolegëve të Erionit se është pikërisht ky i fundit që ka kërkuar konvencionin e trajtimit të mbetjeve në Tiranë. Kolegët e Erionit lodhen kot, pasi nuk do t'i fshehin dot. Maksimumi do t'i zgjasin agonin pronarit faktik të inceneratorit Tiranë. Këlliçi i bëri thirrje qytetarëve të bashkohen këtë të enjtën në protestën e opozitës para bashkisë Tiranë. Kontrolli i lartë i shtetit ka nisur këtë të mërkur një auditim financiar në shkallën e parë të Komisionit të Vettingut. Kontrolli financiar do të kaloj në filtr çdo element financiar që për ngritje së Komisionit të Pavarur të Kualifikimit. Ekipi i kontrollit të lartë të shtetit ka mbërritur tashmë pranë këtij institucioni ku ka nisur kontrolli i dosjeve të para të lëvizjeve financiare. Kjo është hera e parë që një Komision Vettingu auditohet financiarisht. Vjojmë temë të tjera informacione. Ka kaluar sot në Këshillin e Ministrave rregulloria re garës për drejtorët e rinj të policisë së shtetit në qarqe, duke i hapur kështu rrugë zgjedhjes së krerëve të policisë në 12 qarqet e vendit. Miratimi rregullores hap garën duke përcaktuar rregullat e konkurrimit ku kriteri rëndësishëm për të aplikuar është disponimi i gradës drejtues. Kryesore është gara për 12 drejtorët e rinj vendor. Në drejtorinë e përgjithshme do të ngrihet një komision vlerësimi ku kandidatët do të dërgojnë aplikimet. Po kështu mësohet se drejtorët e qarqeve do të kenë mandat 3 vjeçar. Deri në zgjedhjen e drejtuesve të rinj, drejtuesit aktual do të qëndrojnë në detyrë deri në përfundimin e garës. Pas përzgjedhjes së 12 drejtorëve të rinj, do të zgjidhen edhe drejtuesit e rinj të departamenteve në polici. Po ashtu në bazë të ligjit të ri të policisë, edhe shefat e komisariateve do të zgjidhen me konkurs.
Guvernatori i Bankës së Shqipërisë Gent Seko zhvilloi një takim me shefin e sektorit ekonomik rajonal për Ballkanin Perëndimor pranë ambasadës së Republikës Franceze, Pierre Grandjean, rezident në Beograd. Gjatë takimit, Seko prezentoi zhvillimet ekonomike në vend, ku theksoi se rritja ekonomike është në trajektore pozitive zhvillimi dhe balancat kryesore ekonomike pritet të forcohen në vitet e ardhshme. Lidhur me ecurin e inflacionit, guvernatori u shpres sa i ka ardhur në rënje të shpejt, duke shënuar edhe një rikuperim të plot të goditjes nga rritjet e çmimeve në tregjet ndërkombëtare. Lidhur me sistemin financiar, guvernatori Seko u shpres sa i karakterizohet nga nivelet të kënaqshme, kapitalizimi dhe likuiditeti. Zyrtari francez shprehu vlerësimet e tij për kontributin e vazhdueshëm që Banka e Shqipërisë jep në ruajtjen e stabilitetit makroekonomik të vendit. Në vijim ai uroi guvernatorin Seko për hapjen zyrtare të negociatave për grup kapituit me Bashkimin Evropian. Universiteti Luarasi me mbështetjen e BE-s është përfshirë në një projekt që synon përmirësimin e cilësisë akademike. Një delegacion me akademik të huaj ka vizituar institucionin për të finalizuar detajet e projektit. Përsosja e vazhdueshme mbetet objektivi kryesor i Universitetit Luarasi, i cili me mbështetjen e Bashkimit Evropian është pjesë e një projekti për përmirësimin e cilësisë. Dail Dervishi, drejtori i drejtorisë së projekteve, bën të ditur se disa universitete në Ballkan janë përfshirë në një projekt me qëllim përmirësimin e cilësisë. Universiteti Luarasi është i përfshirë në një projekt të financuar nga Komisioni Evropian. Luarasi bashkë me një konsorcium prej universitetesh nga Ballkani Perëndimor është duke punuar për ngritjen e një standardi të ri të cilësisë në arsimin e lartë. Ky projekt ka të bëjë me përmirësimin e standardeve për sigurimin e cilësisë brenda universiteteve dhe të gjithë partnerët nga Ballkani Perëndimor, të cilët janë pjesë të këtij projekti Erasmus Plus, janë duke dhënë kontributin e tyre për të krijuar një standard të ri të mësimdhënies në universitete të cilat janë pjesë e këtij grupi. Sipas Dail Dervishit, përmes bashkëpunimeve ndërkombëtare të Universitetit Luarasi ka një përfitues kryesor. Studentët, përveç se janë pjesë proaktive e përmirësimit të cilësisë universitetit, sepse patjetër që do jenë përfituesit e parë të këtij produkti, Universiteti Luarasi rrit standardin e kontrollit të brendshëm të cilësisë. Universiteti priti delegacionin ndërkombëtar për të finalizuar këtë projekt, i cili do të sigurojë përmirësimin e vazhdueshëm në favor të studentëve të rinj. Në Universitetin Luarasi, përgatiten të rinj për tregun e punës në fusha drejtësi, ekonomi, teknologji informacioni dhe inovacioni, si edhe infermieri. Mungesa e furnizimit me ujë të pishëm prej gati 5 muajsh është ndërruar në problemin më madhor për banorët e fshatit Pirg në Maliq, pavarësisht ankesave të shumta. Drejtoria ujësjellës kanalizimeve nuk ka ndërhyrë për rehabilitimin e rrjetit, ndërsa në fshat shkoi ekipi News 24. Kova dhe enë të tjera të mbushura me ujë, çezma që prej muajsh nuk rrjedhin asnjë pikë. Kjo është pamja në të gjithë oborret e banesave në fshatin Pirg të Maliqit. Banorët e Pirgut prej 5 muajsh nuk furnizohen me ujë të pishëm dhe si zgjidhje alternativë kanë gjetur puset, ujin e të cilave e konsumojnë me frikë, pasi është i pakontrolluar. Por ujë, s'kemi ujë. Po bëjmë goxha dita më shumë pa ujë, ja, janë oborret. Sot s'ka erdhë fare, as ujë s'mbushën për të pirë, pale më shumë që s'bëhet fjalë. Pa os pa të ujë, s'bën dot një kafe, pale më shumë se e ne gjithas lanë. Dy javë çfarë një? S'ka ujë. E mbajmë telefonin ashtu, s'ka ujë. S'ka ujë. Në puse, në këtë kunati e mbushën. Duam të pim. Zvjenë të selqojnë ata, dhe nuk edhin atin e pompat. Njerën vinte në ditët të rbeare. Të shi, zvjenë, s'ka fare. Për eshe vështi shumë sa të duesh, s'qajnë kokë. Votat i kërkojnë pasaj. Hajde, vinë derim derën. Prania e News 24 mes banorëve të Pirgut bëri që punonjësit e ujësjellës kanalizimeve në Korçë të vihen në lëvizje, ndërkohë që prej muajsh pavarësisht ankesave të banorëve nuk kishin marr asnjë mas. Me të u informuar se një grup xhirimi News 24 ishte në fshatin Pirg, në terren zbritën punonjës të ujësjellësit, të cilët rikthyen përkohësisht ujin e pishëm. Lidhur me këtë problematik, News 24 kontaktoi drejtorin e ujësjellës kanalizimeve në Korçë, Petri Tare, i cili pohoi se mungesa e ujit të pishëm është shkaktuar nga prurjet e pakta dhe sqaroi se së shpejti do të nisë edhe një projekt për rehabilitimin e të gjithë rrjetit. Deri në përfundimin e punimeve shprehetare, banorët do të furnizohen me ujë një ose dy orë në ditë.
Në shenjë proteste për munges tregu, fermerët e maliqit hodhën qindra kilogram qep në kanal. Ashtu si kurse fermerët paralajmëruan në përmjet mikrofonit të News 24 për hedhjen masive të qepëve në kanal, kjo gjë tashmë po ndodh në fshatin Zvirin. Janë qindra kuintal të mbetur stok pasi fermerët nuk po gjejnë treg çka ka bërë që qepa të kalbet dhe tashmë të hidhet. Janë shumë fermerë që po veprojnë në këtë mënyrë duke të mbushur kanalet me qep në shenjë edhe të një proteste. Fermerëve ju ka sosur durimi për shkak të mungesës së tregut dhe shitjes së qepës nën Kosto. Tër janë të kalbra, tër po jerim në kanalt, nuk po marim as paran tonu. Me qepën po kalbet e tëra, kam bi në partrelë të kemi lënë tëra. Qepën. I kemi hedhur? I kemi hedhur. Në umbi, totalisht, i damas unë, në kësha 10 dylim, unë s'kam për një dylim aty. 3 dylim s'kam shqitru fare. Unë kemë 105 gujtarë për shumë. Edhe me 200-220 si shtonë këta është kotë fare. Nuk ja vlen t'i sheq, më mirë t'kalme se sa t'i sheq. Janë 10 fermerë në zonën e Maliqit dhe shumë të tjerë në qark, që nga vitin e vit po përballen me të njëjtën situatë të mbetur pas zgjidhje. Ndërkohë, i gjithë mundi dhe djersa e fermerëve është hedhur në kanal. Fermerët e rrethis në Gjirokastër po hasin në shumë problematika si mungesa e fuqisë punëtore dhe mos sigurimi tregut për shitjen e prodhimeve. Ata kërkojnë nga Ministria e Bujqësisë ngritjen e pikave të grumbullimit për shitjen e lajthive. Fermerët e Gjirokastrës, të cilët merren me kultivimin e lajthis, po përballen këtë sezon me sfida të shumta, përfshirë sigurimin e fuqisë punëtore dhe gjetjen e tregut për produktet e tyre. Mihal Nasi, një prej kultivuesve të lajthis, shprehet se pavarësisht se prodhimi ka qenë i mbar, ai është dëmtuar nga temperaturat e larta gjatë verës. Çdo punë ka vështirësi edhe saja. Edhe kjo do krasitje, do vaditje, do lërimin, do spërkatjet. Ka shumë procese pune, jo marë punëtor, sa vete bëhet me vëshirë për punëtor. Fermerët kërkojnë ngritjen e pikave të grumbullimit në mënyrë që të mund të ofrojnë çmime të përshtatshme për shitjen e prodhimeve të tyre dhe për të përballuar kostot e kultivimit. Vjet vinin edhe të kërkonin edhe çoçë ngritin çmimin se s'kishte sasi. Si vjet vinë e zgjedhin edhe marrin atë që duan ata dhe vënë çmimin siç kam dëgjuar në disa vende është skandalos, 2000-2200 lekë. Kilogrami nuk dalin as shpenzimet, jo më të ketë fitim prodhusi. Interese për kultivimin e lajthis në Gjirokastër ka ardhur në rritje vitet e fundit, por fermerët theksojnë se mbështetja nga Ministria e Bujqësisë do të ishte vendimtare për të nxitur më tej prodhimin dhe për të mbështetur sektorin e bujqësisë. Revista britanike Lead Bible ka publikuar një studim i cili thotë se gjysma e të rinjve vuajn nga shëndeti mendor për shkak të stresit në punë. Edhe në Shqipëri, të rinjt shprehen se përballen me ambiente pune toksike dhe paga të ulta, gjë që ju shkakton ankth e stres. 47% e të rinjve në botë sakrifikojnë shëndetin mendor për arritjen e rezultateve të larta në karrierë. Ky është pohimi i kërkimit shkencor të britanikes Lead Bible, e cila thekson se kjo dukuri është pasojë e nevojës për rritje të shpejtë profesionale dhe financiare. E ngjashme duket situata edhe në Shqipëri, pasi të rinj pohojnë se përballen me vende pune me presion të lartë, ambiente toksike dhe çmime të larta. I gjithë shtetit, inflacionit, çmimet, mënyra jetesës këtu, janë rritur edhe turizmi është rritur, janë rritur edhe çmimet, edhe rrogat kanë ngel po të njëjta, presioni është i lartë. Dhe shpresoj që shteti të bëjë diçka. Ngarkesa. Ngarkesa, kështu thon. Shumë stres, po. Kohët e fundit shumë stres. Gjithmonë kur shkon në punë, mendon se si do ja kalosh, si do ta mbarosh atë ditë. Unë mendoj se nuk duhet të qëndrojnë. Edhe pse ka njerëz që janë të dobët emocionalisht, nuk është i tërë i fajtyre. Psikologja Lorela Garuli ngre alarmin për nevojën e një jete të balancuar. Ndodhë sepse nuk kruhet një ekuilibër i shëndetshëm, psikologjik, midis jetës personale dhe asaj të punësimit. Nëse ambicia i hynë në hak, në thonjza, jetës personale, psikologjike, emocionale, bëhet e rrezikshme pa tjetër. Si pas psikologës, ngritja e disa pikpyetjeve është e domosdoshme.
përgjigja është gjithmonë tek ekuilibri dhe tek pyetja pse po e bëj këtë gjë dhe për çfarë më shërben suksesi dhe çfarë quhet sukses. E theksoj që nëse konsiderojmë sukses vetëm arritjet në karrierë, në kurrizë të shëndetit mendor dhe aty fizik, do duhet të vijë në pikpyetje. Presioni i tregut të punës, i nevojës financiare dhe përmbushja e pritshmërive ndaj vetes dhe atyre që na rrethojnë janë shkaktarët për nxitjen e ankthit apo depresionit, shprehen ekspertët. Ndaj duhet një kujdes i shtuar. U mbajt në Divjak Tryeza e Gjelbër në 17 vjetorin e shpaljes Park Kombëtar të Parkut Kombëtar të Divjakës. Aktiviteti u zhvillua në ambientet e zyrave të agjencisë së zonave të mbrojtura në park, ku morën pjesë figura të njohura dhe përfaqësues të ndryshëm. 17 vjetori i shpalljes Park Kombëtar në Divjak është celebruar me një aktivitet të quajtur Tryeza e Gjelbër. Bashkëtesa e qëndrueshme ekologjike dhe veprimet e koordinuara për të ruajtur më tej zonat e mbrojtura kanë qenë në qendër të kësaj tryeze së zhvilluar në ambientet e Agjencisë së Zonave të Mbrojtura në park. Të pranishmit ndanë mendimet e tyre për rëndësinë e ruajtjes së biodiversitetit dhe përpjekjeve kolektive për një mjedis më të qëndrueshëm. Për ne si Ministri i Mjedisit dhe Turizmit është shumë e vështirë të themi të ekuilibrojmë këtë fluks të turistëve me mbrojtjen e natyrës. Por kryefjala dhe zgjidhja, le të themi, për ta mbrojtur është vetë njeriu, vetë njerëzit dhe vetë banorët e këtij të komuniteti, le të themi. Për ne është shumë e rëndësishme si ministri të çojmë përpara mesazhin e bashkëjetesës së natyrës me njeriu dhe përdorimit të qëndrueshëm të përgjegjshëm të këtyre pasurive kombëtare dhe ndërkombëtare që gëzojmë. Parku Kombëtar i Divjakës përfshin një sipërfaqe prej rreth 22.389 hektarësh dhe është e njohur si zonë e mbrojtur prej vitit 1966. Në vitin 2007 u shpall zyrtarisht Park Kombëtar, duke marrë një status të rëndësishëm për ruajtjen e natyrës dhe biodiversitetit të zonës. Vjen me lajmet nga bota. Një tërmet me magnitud 5.9 të Richter goditi të mërkurën paradite e Turqinë. Mediat vendase në Turqi bëjnë me dije se lëkundjet sismike u ndjen në pjesën lindore të vendit me epiqendër në Malatja. Mediat publikuan momentet kur lëkundjet e tërmetit u ndjen në një studio lajmesh. Spikerja e televizionit u frikësua si pasojë lëkundjeve të forta dhe ndërpreu moderimin e lajmeve. Menjëherë pas lëkundjeve sismike reagoi me një deklaratë ministri i punëve të brendshme të Turqisë, i cili deklaroi se autoritetet nuk kishin të dhëna për dëme dhe viktima deri në këtë moment. Bombardimet izraelite në Liban shkaktuan të paktën 5 vdekur, mes tyre dhe kryetarin e bashkisë së qytetit jugor të Nabatje, Ahmed Kahil. Banorët në Liban thanë se asnjë pjesë e vendit nuk është e sigurt për banorët. 5 persona përfshirë kryetarin e bashkisë Ahmed Kahil mbetën të vrarë nga sulmet ajrore izraelite në qytetin jugor të Libanit, Nabatje. Një dëshmitar okular tha për BBC se një nga sulmet ajrore kishte goditur ndërtesën e bashkisë Nabatje, ku kryetari i bashkisë po merrte pjesë në një takim. Kryebashkiaku i Nabatje, ndër të tjera, u martirizua. Është një masakër, tha për AFP guvernatori i Nabatje, Hovajda Turk, duke shtuar se kryetari i bashkisë kishte qenë në ndërtesën e bashkisë. Banorët thanë se kishin parë ambulancat që po nxitonin drejt vendit të ngjarjes për të ndihmuar në përpjekjet e kërkim shpëtimit. Një dëshmitar i tha BBC-s se kishte 9 sulme brenda 90 minutave. Mohamed Gradi, 57 vjeç, u shpreh se nuk ka asnjë pjesë të Libanit ku njerëzit ndihen të sigurt. Duket se situata vetëm sa përkeqësohet, është e qartë, banorët vetëm largohen, njerëzit nuk gjejnë një vend për të qëndruar. Më shumë se 1.2 milion njerëz janë zhvendosur në Liban që kur Izraeli i shtoi sulmet ajrore muajin e kaluar, sipas qeverisë libaneze. Shumë prej tyre kanë ikur nga qytetet dhe fshatrat jugore, madje shumë e kanë gjetur zgjidhjen duke u larguar në Siri, një vend i shkatruar gjithashtu nga konfliktet. Presidenti Ukrainas Zelenski prezantoi në parlamentin vendas një plan që ai beson se do të ndryshonte kaun e luftës në të mirë të Kievit dhe do të mund të jepte fund konfliktit me Rusinë jo më larg se vitin e ardhshëm. Ndërkohë Moska tha se plani në fjalë rrezikon të fusë NATO në konflikt me Rusinë.
Në një fjalim të mbajtur para Parlamentit Ukrainës në datën 16 tetor, Zelenski bëri thirrje që partnerët të heqin kufizimet për përdorimin e armëve me rreze të gjatë në gjithë territorin Ukrainës të pushtuar nga Rusia, në territorin rus dhe në infrastrukturën ushtarake të armikut, dhe të ofrohet ndihmë në furnizimin e brigadave rezervë. Në të ashtu quajturin plani i fitores të përbërë nga 5 pika, ai ka hedhur poshtë mundësitë të coptimit të territorit Ukrainës dhe ka bërë thirrje që Kievi të ftohet për t'u bashkuar aleancës ushtarake të NATO-s dhe që Kievi të pajiset me një paket strategjike parandaluese jo bërthamore. Ukraina propozon rozmistiti në svojë zemlji kompleks. Ukraina propozon të vendosë në tokën e saj një paket gjithëpërfshirëse të parandalimit strategjik jo bërthamor, cila do të jetë mjaftueshme për të mbrojtur Ukrainën nga çdo kërcënim ushtarak nga Rusia dhe do të kushtojë maksimalisht gamën e veprimeve ruse. Rusia ose mund të bashkohet një procesi të ndershëm diplomatik për një fund të drejtë të luftës, ose të humbas aftësinë për të vazhduar një luftë agresive si rezultati i aplikimit të paketës së parandalimit nga Ukraina kundër disa objektivave të veçanta ushtarake ruse. Lideri Ukrainës tha se do të prezantoj hollësitë e planit të njëjtën dhe në një samit të Bashkimit Evropian që do të mbahet në Bruksel. Ai shtoi se ka diskutuar me liderët të Shteteve të Bashkuara, Mbretërisë së Bashkuar, Francës, Italisë dhe Gjermanisë. Nga ana tjetër, Kremlini përmes Ministrisë së Jashtme tha se plani i Zelenskit rrezikon të vendosë NATO-n në konflikt ushtarak me Rusinë. Rreth 1.4 milion të rinj korano verjor janë bashkuar këtë të javë ushtrisë së vendit të tyre për të përballur me Korenë e Jugut, raporton media shtetërore në vendin komunist. Sipas raportimeve të saj, të rinjt janë të gatshëm që nëse shpërthejnë një luftë, të fshin nga harta Korenë e Jugut. Media shtetërore e Koresë së Veriut bëri të ditur se rreth 1.4 milion të rinj kishin aplikuar për të bashkuar ose për të kthyer në ushtri këtë javë, duke fajsuar Korenë e Jugut për një inkursion provokues me dron, që e kishte sill situatën e tensionuar në prag të luftës. Të rinjt koreano-verior, duke përfshir shumë student që kishin nënshkruar peticionet për të bashkuar me ushtrinë, ishin të vendosur të luftonin në një luftë të shenjtë të shkatrimit të armikut me krahat e revolucionit, tha Agjencia Zyrtare e Lajmeve të Koresë së Veriut. Fotografitë publikuara nga agjencia tregonin të rinjt që nënshkruanin për të bashkuar ushtrisë. Nëse shpërthen një luftë, Korea e Jugut do të fshihet nga harta. Nëse ajo dëshiron një luftë, jemi të gatshëm të japim fund ekzistencës së saj, raportohet të kenë deklaruar të rinjt. Një ditë më parë, Korea e Veriut hodhi në erë rrugë dhe linja e kurudhore ndërkoreane në anën e saj të kufirit shumë të fortifikuar, akt që u dënua nga autoritetet në Korenë e Jugut. Ajo që Korea e Veriut ka bërë duke hedhur në erë rrugët dhe linjat e kurudhore ndërkoreane, është një shkelje e qartë e marrëveshjeve tona dhe ne e shohim atë si një akt shumë jo normal. Qeveria e Koreës së Jugut e dënon ashpër atë. Në një video të siguruar nga ushtria e Koreës së Jugut, u pan shpërthime në rrugë në kufit ndërkorean, ndërsa ushtar dhe kamion të Koreës së Veriut u pan të mobilizuar në vend. Të paktën 127 persona mbetën të vrarë nga shpërthimi një autoboti me benzinë në veri të Nigerisë. Aksidenti ndodhi pasi shoferi i cisternës humbi kontrollin e automjetit duke derdhur benzinën, e cila shpërtheu duke shkaktuar edhe viktimat. Aksidenti është një nga më të rëndit në kohët e fundit në shtetin më të populluar të Afrikës, i cili po lufton me kërcënimet e përhapura të sigurisë dhe një krizë të kostos së jetesës. Miliarderi Elon Musk është ndërruar në një nga mbështetësit kryesor të fushatës së Trump, duke dhuruar 75 milion dollar brenda 3 muajve. Ndihma e tij synon të nxjisë daljen e votuesve në zgjedhje. Elon Musk i ka dhënë rreth 75 milion dollar ekipit të fushatës së Donald Trump në një harë kohor prej 3 muajsh. Bëhet e ditur përmes të dhënave federale, duke theksuar se miliarderi është bërë vendimtar në përpjekjet e kandidatit republikan për të fituar zgjedhjet presidenciale të 5 nëntorit. Nga kjo ndim, e cila është e përqendruar më së shumti në daljen e votuesve në zgjedhje, 72 milion dollar prej tyre u shpenzuan në periudhën korrik shtator, sipas deklarimeve të paraqitura në Komisionin Federal të Zgjedhjeve. Fushata e Trumpit mbështetet gjerësisht në grupet e jashtme, siç është Komiteti i Veprimit Politik, PEC, i themeluar nga Musk, personi më i pasur në botë, i cili luan një rol të madh në garën mes Trump dhe kandidates Kamala Harris. Elon Musk, shefi ekzekutiv i prodhuesit të makinave elektrike Tesla, i cili ka thënë se ka votuar për kandidatët presidencial demokrat në të kaluarën, ka bërë një kthes të fortë drejt republikanëve në këto zgjedhje. Ai mbështeti Trump në korrik dhe u shfaq në një tubim në Pensilvani në fillim të këtij muaji.
As you can see, I'm not just MAGA. Pikë së pari është një nderi i madh për mua që ndodhem këtu. Prova e vërtetë për karakterin e dikujt është kur vihet nën presion. E kemi një president që nuk ngjit dot shkallët, ndërsa tjetri u ngrit më një herë në këmbë pasi e qelluan. Këto donacione e fusin Elon Musk në klubin ekskluziv të mega donatorëve republikan, një listë që përfshin gjithashtu trashëgimtarin bankar Timothy Mellon dhe miliarderen e kazinove Miriam Adelson. Në Durrës, një grup arkeologësh nga Instituti Arkeologjisë po kryen ngërmime në forumin Bizantin. Drejtuesja e kësaj ekspedite, Brikena Shkodra, pohon se ky projekt ka për qëllim mbledhjen informacioneve për të njohur historinë e funksionimit dhe transformimit të forumit rrethor. Ekspedita arkeologjike që po zhvillohet në forumin Bizantin në Durrës ka nxjerrë në pa element të rinë në lidhje me funksionimin e këtij monumenti gjatë periudhës së antikitetit të vonë dhe mesjetës. Arkeologja Brikena Shkodra, e cila drejton ekspeditën, thot se ky projekt ka për qëllim mbledhjen e informacioneve për të njohur historinë e funksionimit dhe transformimit të forumit rrethor. Hipoteza kryesore është të njohim mirë anën funksionale të gjitha strukturave përbërëse pjesë të kësaj hapësire. Kemi pasur fatin të kemi pjesë të pagërmuara të hapësirës, pjesë të cilat na kanë dhënë mundësinë të këtë kapim elemente pikërisht këtyre gjurmëve të jetës mbas asaj që njihnim si braktisje të monumentit, pra shekullin e 7-8 dhe deri në shekullin e 15. Tashmë kemi disa të dhëna për mënyrën se si është transformuar dhe është ripërdorur kjo hapësirë gjatë gjithë periudhës mesjetare. Forumi Bizantin është një monument në formë kolonade i pambuluar dhe ka shërbyer si hapësirë ku organizoheshin aktivitete sociale të kohës. Kjo është ekspedita e katërt e cila po kryhet brenda 2 vitesh në Forumin Bizantin në Durrës nga Instituti i Arkeologjisë me mbështetjen e Akademisë së Shkencave. Një poet që jetoi, shkroi e vdiq në fillim shekullin e kaluar është sjell në vëmendje bashkë me poezitë e tij që nuk bërtasin. Gaspar Pali u kujtua përmes vëllimit Prendimi i andrimeve. Një poet që jetoi, shkroi dhe vdiq në fillim shekullin e kaluar është sjellë në vëmendje bashkë me poezitë e tij që nuk bërtasin. I arsimuar në Firenze për filozofi pas mësimeve të marra nga franceskanët, Gaspar Pali me rikthimin nga Italia krijon në Shkodër një varg krejt tjetër të orientuar nga moderniteti dhe dalja nga tradita. Një takim në Berg pas zbutimit të librit Prendimi i andrimeve solli në vëmendje poetin e harruar. Gaspar Pali nuk hynte tek poeti misionar. Pra, nuk ishte letërsi e angazhuar, nuk ishte letërsi qëllimore, nuk ishte letërsi që kishte mision propagandimin e problematikave sociale të kohës. Ndoshta është rasti për të thënë që Gaspar Pali themeloi modelin e poetit introspektiv në letërsinë shqipe. Duket se kjo ishte arsyeja që emri i tij mbeti munjan kur ai vetu nda nga jeta në moshë krejt të re, pothuaj pa e ndjer peshën e vargut të tij. Fakti që nuk ishte poet që kishte angazhim social, pra poezia ti nuk bërtet, nuk ka revolt, angazhim në konceptin që kishte kritiku i realizmi socialist për angazhimin, dhe së dyti ka ndikime të atyre rrymave letrare, ishin anatemuar nga regjimi i kohës, arsyeja që ai nuk u përmend, po s'u përmend. Pra u përmend si emër, po asgjë nga vepra ti. Pali u shua në vitin 1942 pas një sëmundje jetë rënd. Emri i tij del në ndonjë antologji, po thuaj kalimsi, por ishte dhe mbeti jashtë teksteve shkollore, sepse nuk përmbushi kushtet që i duheshin realizmit socialist, traditat e cilit po thuaj vijoi edhe me rënjen e sistemit. Një in memoriam për shkrimtarin Milan Kundera në bibliotekën kombëtare ka rikujtuar udhëtimin e tij mes Çekisë dhe Francës dhe letërsisë që zbërtheu sistemet lindore. Milan Kundera mes gjuhës së nënës dhe gjuhës së letërsisë deri te rruga drejt gjuhës shqipe është trajtuar nga përfaqësues të ambasadës çeke, asaj franceze dhe letrare përkthyes shqiptar në një in memoriam për të. Shkrimtari që zbërtheu të jetuarit dhe traumat e sistemeve politike lindore përmes letërsisë së tij, erdhi përmes perceptimeve të Pragës e Parisit. Kundera
sera toujours rappelé admiré. Kundera ka qenë admiruar sidomos për veprën Shakaje, një vepër kult që unë lexova kur ai ishte dënuar me arrest nga regjimi komunist, aq më tepër që kishte emigruar. E dini mirë se regjimi mund të zhdukte emrat e autorëve, por s'mund të ndalte admirimin që ndjenim ne për mendimin e lirë dhe për emrat që simbolizonin atë. Cette année 1968 en Occident. Më 1968 në Francë ishte sikur të vije përballë dy pasqyra që shihnin njëra tjetrën. Kishte shkrimtar nga lindja e perëndimit që shihnin njëri tjetrin, por nuk ngjanin me njëri tjetrin. Shpejt e kuptova se në cilën pasqyrë duhet të shihja dhe përmes veprës së cilëve autor duhet të kuptoj Europën. Dhe vepra e Kunderës më ndihmoi. Parisi ka qenë mundësi për shumë autor, siç ishte edhe për Kadaren. I lindur në Çeki, saq rritej kurba intelektuale e Kunderës, po aq kundërshtia ndaj regjimit komunist. Në fillim vitet 1970, ai emigroi në Francë duke mos lejuar për një kohë që vepra e tij e botuar në frëngjisht të përkthehej në çekisht. Identiteti, Shakaja, pavdekësia, lehtësia e padurueshme e qenies janë disa prej veprave të tij më të njohura prej vitesh tashmë edhe në gjuhën shqipe. Një kuzhinë robotike në një spital gjerman ju mundëson çdo ditë stafit vakte të ngrota. Kjo kuzhinë është aftë të përgatisë 120 vakte të ndryshme brenda pak minutash. Një spital gjerman me dëshirën për të kënaqur stafin e tij me vakte të ngrota gjithkohës ka mundësuar një kuzhinë robotike. Kjo kuzhinë përgatit deri në 120 vakte të ndryshme brenda pak minutash, tha një bashkthemelues i prodhuesit të kuzhinës robotike, Good Bites, duke qëndruar në mensën e spitalit universitar të Tübingen në Gjermaninë Jugore. Kevin Deutmark nga Good Bites tregoi robotin duke thënë se kjo kuzhinë ka edhe një frigorifer ku qëndrojnë përbërësit të organizuar në porcione. Porosia për pjatën e përzgjedhur bëhet përmes një ekrani me prekje. Gama përfshin ushqime tradicionale gjermane si Königsberger Klöpse, qofte, thjerza e të tjerë. Megjithatë kemi edhe gatime tradicionale aziatike, gatime italiane, shumë lloj shmëri të gjerë makaronash. Drejtoresha komerciale e Spitalit Universitar Tübingen, Daniela Harsh, vlersoi kuzhinën robotike duke thënë se nuk ishte për zëvendësimin e punonjësve, por thjesht një shtesë kretësisht e nevojshme për ne. Sipas Harsh, gjetja e fuqisë punëtore të kualifikuar është gjithnjë më e vështirë, veçanërisht për orët e parregullta të punës që janë të zakonshme në një spital. Megjithatë, kuzhina robotike nuk funksionon tërsisht pa njerëz. Çdo ditë punonjësit mbushin frigoriferin e integruar në kuzhinë me përbërës të prerë dhe të gatuar paraprakisht. Krau i robotit i nxjerr jashtë, i skuq dhe i shpërndan nëpër pjata. Kuzhina robotike është përdorur në Spitalin Universitar Tübingen që nga fundi i majit dhe pjatat kushtojnë nga 6 deri në 9 euro. Kështë gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ, për të informuar në çdo kohë me lajmet më të fundit nga vendi, rajoni dhe bota, ju ftohet të vizitoni faqen balkanway.com, aty mund të ndiqni edhe News 24 në live stream. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj, ju lënë në shoqërinë e programacionit në vijim.